E maleve për të gjithë ata që e kanë lënë tokën e tyre në mal për të kërkuar një jetë më të mirë jashtë Shqipërisë. Malet kanë qenë gjithnjë larg jetës dhe larg zhvillimeve të këtij vendi. Malet kanë qenë gjithnjë vendi ku shqiptarët janë tërhequr për t'u mbrojtur, për t'iu fshehur atyre që i kërkonin për t'i marrë rob e për t'i asimiluar. Por sot ka ardhur dita e bekuar kur malet mund të bëhen edhe ato pjesë e burimeve të mirëqenies së shqiptarëve, sepse sot, për herë të parë në historinë tonë, ne kemi dy gjëra që deri jo shumë vite më parë nuk i kishim. Kemi Shqipërinë e besuar nga bota dhe shqiptarët e botës me besimin tek Shqipëria. Kemi botën që vjen përmes vizitorësh të shumtë dhe eksploron edhe malet. Dhe kemi shqiptarët e botës që tani më e shohin se Shqipëria nuk është më e bukur dhe tërheqëse vetëm për ta, por është e bukur dhe tërheqëse edhe për ata rrotull tyre atje në qytetet ku jetojnë. E prandaj unë i them shqiptarëve që e kanë një copë tokë diku në një mal, diku në një kodër, që e kanë një shtëpi të braktisur të gjyshit a të stërgjyshit, që ta marrin në dorë paketën e maleve dhe ta kthejnë atë tokë, ta kthejnë atë shtëpi në një burim mirëqenie, duke i siguruar të gjithë se ajo çka Shqipëria e sotme, Shqipëria që tërheq 12 milion turistë në vit, është në gjendje të bëjë për ta, falë investimit të tyre natyrisht dhe mbështetjes së qeverisë, është që nga ai burim i ri mirëqenie, ata do të fitojnë në fund të muajit më shumë se ç'fitojnë duke punuar për të tjerët jashtë atdheut. Dhe kjo e maleve natyrisht vlen për të gjitha. Një komunitet global shqiptar i arsimuar, i lidhur, me ndikim dhe krenar, një komunitet që e kupton Shqipërinë dhe botën, një komunitet që mund të shërbejë si urë, jo vetëm mes vendeve, por mes ideve, mes kulturave, mes mundësive, është një komunitet anëtarët e të cilit, pavarësisht nëse vendosin të kthehen për të qëndruar në Shqipëri apo duke qëndruar kudo ku janë, i kthejnë sytë nga Shqipëria, kanë jo vetëm shumë për të bërë për Shqipërinë, por sot kanë edhe çfarë të fitojnë duke punuar me Shqipërinë. Dhe kjo është arsyeja pse dita e sotme është e rëndësishme, jo sepse jemi mbledhur, por sepse po e ushqejmë marrëdhënien tonë për të ushqyer sa më mirë Shqipërinë. Nga distanca në afërsi, nga kujtesa në angazhim, nga ndjenjat në strategji. Dhe le të jemi të qartë, e ardhmja e Shqipërisë nuk shkruhet vetëm në Tiranë, ajo shkruhet edhe në Romë, në Athinë, në Londër, në New York, në Berlin, në Zyrih, në çdo vend ku shqiptarët jetojnë, punojnë dhe ëndërrojnë. Por pa diskutim e ardhmja e Shqipërisë shkruhet edhe kudo ku shqiptarët jetojnë rreth e rrotull kufijve të Shqipërisë, duke filluar nga shteti tjetër i pavarur i shqiptarëve Kosova, e pastaj edhe duke vazhduar me shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, të cilët s'duhet ta harrojë askush, janë një popull shtetformues i Republikës fqinje dhe mike të Maqedonisë së Veriut. E duke vazhduar edhe me shqiptarët në Mal të Zi e gjetkë. E me këtë rast dëshiroj të falenderoj për praninë ministrin e Jashtëm, zëvendëskryeministrin e parë të Kosovës, mikun tim Glauk Konjufcën, kryetarin e Parlamentit të Maqedonisë së Veriut, Afrim Gashin, mikun tim të vjetër dhe të pazëvendësueshëm Ali Ahmetin dhe pa diskutim edhe mikun tim të padiskutueshëm, të papërsëritshmin Dritan Abazović. Dhe në mbyllje dua të them se sot nuk dola këtu për të bërë thjesht një fjalim e për të dhënë një mesazh, po për të bërë ftesën e përsëritur që të vazhdojmë të rilidhemi jo vetëm emocionalisht, por në mënyrë aktive. Të rilidhemi për ta parë Shqipërinë jo si një vend që diaspora e la pas, por si një vend që po bëhet një shtet europian e që në formësimin e vet ka nevojë për të gjithë, si për shqiptarët brenda, si për ata jashtë kufijve të tij. Një ftesë për të qenë pjesë e pikërisht një projekti të madh kombëtar, i cili është më i madh se çdo qeveri, është më i madh se çdo cikël politik, është më i madh se çdo brez i vetëm, sepse është i madh sa amaneti i të gjithë atyre që nga Gjergj Kastrioti tek Ismail Qemali e me radhë tek heronjtë, martirët, dëshmorët shqiptarë në të gjitha trojet ku shqiptarët jetuan, jetojnë, lindin fëmijë dhe projektojnë të ardhmen, një amanet që e kërkon Shqipërinë dhe kombin shqiptar me patjetër në tryezën e përbashkët të asaj familjeje ku më në fund ne po bëhemi gati të jemi pjesë e pandarë. Çka do të thotë në fund të fundit të jemi pjesë e pandarë e një familje popujsh si popull, e një familje kombesh si komb, sepse një popull e një komb nuk është qeveria e tij, por është bartësi i të gjitha amaneteve që e çojnë atë përpara në emër të së ardhmes, por padyshim edhe për të mos harruar kurrë borxhin ndaj atyre që i dhanë të shkuarës atë kuptim për të cilin ne sot të gjithë ndjehemi krenarë që të themi jemi shqiptarë. Shumë faleminderit!